Të nderuar televizionistë të ATV Televizion, përshëndetje, mirëserdhe dhe në këtë puntat unë do të një përfirmim nga regjia duke qenë se dhe në prodër unë po e shikoj veten e podcastit të Felajve, megjithatë është një version unik i komunikimit me publikun. Unë ju falenderoj shumë që jeni edhe pjesë e programit të sotme. Për mua është shumë e rëndësishme që jemi edhe në këtë puntat dhe për mua është shumë e rëndësishme kjo puntat sepse kemi portfolio për aktualitetin. Ndryshe nga puntata e kaluar, ku jemi bazuar më shumë për politikën edhe për aktualitetin vendas, por e kapëm pak në mënyrë përgjithshme dhe kemi qenë në lidhje me regjinë që folën pak në mënyrë përgjithshme edhe për aktualitetin globale dhe për ato lajmet pikante të luftës që bëhet Rusi edhe Ukrainë dhe ndikimet e shteteve fshinja apo ndikimet e Amerikës dhe shtetet e tjera cilet e të flasin pak dhe përshëndrimin e tyre kundrejt kësaj ngjarje që ka marrë vëmendjen e gjithë mediave dhe gjithë qytetarëve në fakt. Unë sot do të kem ndoshta një ndër eksponentët e tjera profesionistë lidhje me këtë gjë, ku do të flasit të paktë për kategorinë sepse ne kemi patur të ftuar të herë pasershëm duke analizuar situatën politike e vendase, duke profesuar një ndër partitë politike ose organizimet politike të cilat ai e quan si një familje të madhe që ka mbledhur gjithë shqiptarët në gjithë diasporën dhe në ky përshkrim ju edhe e kuptoni se për këtë bëhet fjalë për zotin Kostaj Shpapa, që unë do të një konfirmim nga regjia që kemi drejt për drejt në studio këtu në emisionin e Aldo Show dhe në këtë puntat. Kostaj, përshëndetje dhe falenderoj shumë që jemi edhe në këtë puntat së bashku sot në emisionin e Aldo. Në shtepër këna e të falenderoj. Regjia, unë nuk e shikoj pamjen, kështu që do të lutesha në qoftë se do të fokusohesha në splitter dhe të shikoja veten. Megjithatë, unë aty po e lam ta rivazhdoni për pjesën e situatës politike, jo vetëm në Shqipëri, unë doja ta nisja një herë që nga situata aktuale ku po flasim të gjithë gazetarët, po flasim dhe pa dallim politik, ne kemi patur dhe dalje për solidarizim në kuadër të kësaj gjëje. Për të sensibilizuar ndoshta për të patur edhe një lloj aktiviteti për të suportuar atë që po ndodh Ukrainës momentalisht. Unë zoti Kostaj, arsyeja për cilën ka menduar që të ta zhvillojmë këtë bisedë bashkë është për përfaqësimin e shqiptarëve që janë pjesëmarrës në këtë komunitet që ti përfaqëson legjitimisht si kryetarin e takimit, edhe pse ti nuk e ke shumë dëshirë që ta kemi postin, po çu funksionon kryetari i Partisë Emigracionit Shqiptar? Ka patur pjesëmarrës të shqiptarëve në Ukrainë për Rusinë në partinë tuaj politike? Atëre, me që unë jam një përfaqësues i rëndësishëm i emigracionit dhe diasporës, do ndalem fillimisht në atë që ne e quajmë diaspora shqiptare në Ukrainë. Shteti jonë fletë shumë pak për të. Ashtu si që foli shumë pak, ose as pak për diasporën shqiptare në Siri, kur ndodhi lufta në Siri. Shu që leti fokusohemi pak diasporës shqiptare ose shqiptarëve të Ukrainës. Po, prej shekujsh shqiptar ka shqiptar të Ukrainës pjesë partisë tuaj politike. Kemi lidhje me ta, unë i kam pritur grupin e tyre kryesor në shtatorin e kaluar kur erdhën vizitë për herë të parë në Shqipëri për të parë trojet e paraardhësve të tyre. Dhe vazhdojmë lidhjet dhe kemi komunikime të përhershme në internet, në këto lidhje sociale, por në telefonike për të parë gjendjen e situatën. Por sa është një konfirmim të lutem dhe nga regjia në fakt nëse jemi drejt për drejt në Facebook apo në YouTube? Atëre, kemi një komunikim. Kemi një konsitalisht dhe në Chicago ka ku do të kemi mundësi të bëni dhe subscribe për të ndjekur të gjitha prodhimet tona informative dhe entertainment të showbizit dhe të gjitha programet tona në ATV Televizion, po zoti Kostaj që kesh bërë një refleksim për ditëve. Në Ukrainë kemi një komunitet simpatik shqiptarës, i cili ndodhet diku në rajonet bregdetare jugore të Ukrainës. Fshati kryesor, i cili ka ruajtur mi gjunë dhe që ka një përbërje popullsie rreth 3500 vetash është Karakurti. Ki ndodhet në jug të Odesës.
Ndërsa janë dhe tre fshatra të tjera që janë Matan midis Mariupolit dhe Zaporodias, janë tre fshatra, Gjandran, Qushku dhe Tazi. Dhe këta janë fshatra të mëdhenj, janë në bregdetin e detit Azov. Njëkohësisht, ka dhe shumë fshatra të tjerë, por që në përgjithsi e kanë umbur në një farë masë gjuhën. Bëhet fjalë për një komunitet rreth 20.000 vetash. Ndërkohë që me kalimin e Krimes si territor i paligjshëm te Rusia, kemi dhe aty fshatra dhe vendbanime shqiptare, të cilat janë të kufizuar ose janë të përbashkëta me tartarët. Pra krahas Ukrainasve që kanë ngelur në Krime, kemi dhe tartar dhe shqiptar. Kështu që kjo është një komunitet i rëndësishëm dhe që ka një lidhje shpirtërore me Shqipërinë, nga cila po merr vitet e fundit lidhje, komunikim, shkollim, dashuri, gjithçka, domethënë, për të ruajtur gjuhën e të parëve, kulturën, flamurin, traditën e gjithçka tjetër. Zoti Kostaj, në pjesën e parlamentit shqiptar, pajson postin tënd aktualisht nga ana legjitime ti je me postin e deputetit? Jo, për momentin ne jemi e kemi mbaruar mandatin zyrtar, por vazhdojmë të kryejmë detyrën, po themi në rolin e senatorëve të qyteteve ku jemi ose kemi qenë deputet. Në këtë kuptim ka, se mandati im ka mbaruar në shtatorin e vitit kaluar, mandati deputetit zyrtar. Ju nuk keni rikandiduar apo nuk i keni fituar? Më. Jo, kandiduam, po nuk fituam, sepse votat u vodhën, thamë. Qartë. Mazoranca i ndodhi të gjitha votat. Kesa ndoshta duket sikur devijuam. Në fakt nuk devijuam, arsyeja për cilën unë doja të dija një informacion nga për ato pjesë të publiku që ndoshta është skeptike me ato që ne po flasim. Posti juaj në këtë parti politike, e cila është i fortë që bashkon shqiptarët në diasporë, unë të pyeta nëse ju keni kontakte me shqiptarët në Ukrainë apo në Rusi, po kryesisht më duhet për Ukrainë. Partia juaj politike, çfarë funksioni ka për këta shqiptarë që ndodhin aty? Luajnë një rol? Shiko, në fakt, më dëgjoni pak, se këtu është dallimi, diaspora shqiptare përbëhet nga katër grupime. Janë ngulimet, diaspora, mërgata dhe emigracioni. Ne jemi emigracioni. Unë jam përfaqësues politik i emigracionit shqiptar për gjithë botën. Që hynë në termin politik në Tiranë, në atë që quhet Partia e Emigracionit Shqiptar, presidenti saj ose krijetari saj. Por, kemi lidhje me të katër këto grupime të diasporës që përbëjnë atë që quhet diaspora shqiptare. Kështu që diaspora shqiptare e Ukrainës janë atë që quhet ngulime shqiptare, që janë 250-300 vjeçare, por ne kemi lidhje, si zhruajm lidhje me gjithë pjesën tjetër të diasporës, me shqiptarët e Argentinës për shembull. Un kam një lidhje të di. Kësh lidhja me shqiptarët, kemi një kemi ju. Dhe çfarë bini në konsensus ju, apo çfarë ofroni ju, çfarë programi politik drejtoni ju, gjë gjithë këtyre viteve që keni qenë dhe deputet, si partia e emigracionit shqiptar për shqiptarët e diasporës, këtë duat të di, çfarë roli ka partia juaj? Atëre po ju them, në gjendjen e situatës që shkruar në Ukrainë, të cënuar në jetën e tyre të përditshme, janë dhe shqiptarët e Ukrainës. Kështu që ne po bëjmë solidarizim dhe përpjekje për mbështetje dhe ndihmesa të ndryshme nga shqiptarët e të gjithë botës. Dhe kanë shkuar ndihmat e para. Qoftë për këto fshatrat shqiptare, qoftë për popullsinë tjetër. Ka ndihme nga qytetet shqiptare, ka ndihme nga banorët, ka ndihme nga emigrantët, nga shoqatat, nga klubet. Këto ndihma i suportoni ju, pra i drejtoni humanitare, flasim, ndihma humanitare. I suportoni ju, pra i shtyni ju drejt këtyre. Ne bëjmë përpjekjen dhe ndërmjetësojmë, por grupet i çojnë vet aty ose përmes aspekteve zyrtare ose përmes ambasadave dhe konsulatave të Ukrainës. E qartë, pra ka një protokoll për këtë e cila legjitimon... Ka një mënyrë se spenze, nuk është e vështirë dhe nuk mund vetë kushdo në territorin e luftës. Aq më tepër që dhe pavajtur shqiptar në Ukrainë, Rusia angeli për ditë përmes diplomacisë saj që thotë që ka shqiptar që luftojnë kundra rusëve. E kupton? Nuk është e vërtet. Nuk ka shqiptar të vajtur qoftë në mënyrë private ose mercenar
që lufton aty. Nuk ka. Në asnjërin pal. Po, pra, ushtria shqiptare nuk është përfshirja ashtu si kurse tha kryeministri, jo, që nuk është përfshirja. Është përfshirja që i bën Lavrovi, ministri i jashtëm rus, po dhe presidenti Putin, është e qëllimshme për të klasifikuar Shqipërin në atë që aje quan vende jo të mira ose jo solidar me Rusin. Jemi, ne do jemi solidar me popujt që po pushtohen, jemi me vëndin pushtohen, nuk mund të jemi me sulmusin, nuk mund të jemi me pushtusin. E qartë, zoti Kostaj, vetëm një minutë për parë se të ndërpresim bisedën, do dojnë që fitoja pa për regjim më parë, do dojnë që fitoja pa që pas pa dëtimi në një spot publicitar, me sponsorat e Atove Televizion, që do të rikthehemi më pas përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, që regjia mund të fokusojnë te pjesa e realizimit të spoteve publicitare, ndërkohë që sa të ndodhi kjo gjë, mund të vazhdojmë debatin, po? Në një kohë që do e thoshe që dhe pashkuar shqiptarët në Ukrajinë, qëllimisht, diplomacia ruse përpiqet ta përfshi dhe ta bëj Shqipërinë duke e klasifikuar në nivele të tilla që nuk janë të vërteta, që nuk janë reale dhe nuk përbëjnë ashtu. Në një kohë që shqiptarët, akoma dhe diplomacia e kësaj qeverie, janë në mbështetje dhe solidaritet me popullin e Ukrainës. E qartë. Sepse ne shqiptarët kemi të freskët genocidin, spastrimin etnik që na është bërë në Kosovë. Para pak vitesh, 13.000 të vrarët, 25.000 të përdonuarat, 120.000 shtëpi të shkatruara, 50 miliard euro dëme lufte, 1.000 ca të pagjetur akoma. Këto janë verifikuara? Të gjitha këto shifra që përmendëm? Po, nuk flas këto i kanë ndodhur shqiptarve në Kosovë, që do mos do që shqiptarët pas kësaj tragedie që i ndodhi në Kosovë, si të mos jetë solidarizuar me popullin Ukrainas, që po i ndodhë në kuriz dhe në jetën e përditshme një luft e pa kërkuar, një luft e pa provokuar. E qartë. Në fakt, ne folëm pak edhe për ato suportin që ju bëni pjesën e ndërmjetësimit në kuadrë të jo vetëm shqiptarëve aty kam përshtypjen, po edhe një pakisje cila qëndronë pra shqiptarëve aty. Unë personalisht i kërkova me bashkisë Tiranës, me Batanie dhe me Orizmë duket, që një dy pako. Krijetarit të shqiptarve të Ukrajinës, që nëse familje dhe tyre rezikojnë, ne do t'i strehonim të gjitha në Shqipëri. Në biseda telefonike që ka patur, në komunikimet në rrjetet sociale, i kërkova dhe do kishte mbështetjen ton nëse ata rezikoheshin si katunë. Por, akoma Katundi Karakurt është jashtë luftimeve, ndërsa tri fshatra dhe tjera rezikohet ose janë të përfshira në zonën e luftimeve dhe mund të jenë dhe në teritor të pushtuar rusë, sepse janë shumë afër me Mariupolin dhe Zaporizhjan. Pra janë në bregdetin Azor, aty ku sot bëjnë luftimet kryesore. E kuptoj. Ok, ne i kapëm pak të informacione se ne edhe për përsëritëm dhe nuk bëha që të bëjmë në fakt edhe të bezdishëm dhe për publikun. Unë dua të din pak të përgjithë rrjetën e informacione se të pytje ja ofrova dhe regjistë ku pata komunikimin lidhe direkte në punktatën e galuar. Në 2018, jo, më falë, në 2019, se nga fundi 2018, kemi patur, ka njësru problemet e shqiptarve, jo vetëm shqiptarve, po e njësim njerë nga fatkesia kërësore që ndodhin Shqipëri që patëm tërmetit. Tërmeti që ndodhi dhe mori një numër konsiderushëm të rënditje shtë shqiptarve, krioj një kaos, krioj një përshtypje që ndoshta dhe do të agravon të më shumë situata, pa të mbunje jetë. Më pas filloj koronavirusi, filloj pandemia, filloj çdo gjë u përhap nga një epidemi në një pandemi, në kushte të mbylljes globale, karantinimi, pasojë që solli ekonomike, vaksinimi që u bë dhe i detyrueshëm dhe i prekshëm, shumë situata dhe për rjedhoj që ndodhën, aktualisht po vijojnë dhe këto versionet e tjera të Covidit, të shtruar flak në për spitale, një kaos i vërtet, mbasi mbaroi doshta deri diku i trokuar në mënyrë të bukur nga ana shëndetësore dhe Covidi filluan që të vdisnin më pas nga vrasjet, u rrit kriminaliteti nga që shpëtuan nga Covidi, tani vazhdoi nuk e di në sasi të tjera dhe gripe të tjera të cilat ndoshta dhe ti mendojnë që çdo gjë
Do se diheni qëllimi se lash përgjys nuk duhet atoja, po me gjitha të po e them, se si jam i autorizuar. Më falj, me ndonë vërtet se kjo është rastësi, çdo ngjarje që ka ndodhur apo ka dorë dikush një elit pushtetare globale e cila do të rralloj popullsinë, se kështu po thonë të gjithë. Kështu me thonë ti vëlla. Shumë po aludojnë për versione dhe për ndërrirje të masonëve. Këto ne nuk i kuptojmë, nuk i shohim, janë gjëra veprime që bëhen ndoshta dhe nisur nga interesa të mëdha financiare, por ajo çka i ndodhi Shqipërisë me tërmeti nuk besoj se ishte një gjë e pritshme. Dhe nuk i ndodhi një, ndodhi tërmeti shtatorit 2019 dhe tërmeti 26 nëntorit, ku pati dhe 50 e ca viktima në Shqipërinë qendrore dhe bregdetare. Dhe ajo që është më e keqja, nuk duhet të diskutojmë si ndodhi dhe pse ndodhi tërmeti. Duhet të diskutojmë nëse au përmirësua situata e qytetarëve që u dëmtuan. Kjo është qeveria bëri shumë reklama për përmirësimin e jetës së tyre. Folëm për Edi Rama, se Edi Rama nuk është elit global. Edi Rama është një fatkeqësi e ardhur në Shqipëri në mënyrë të trukuar bukur, të themi kështu me hiperbola, një person që ndoshta tani tani për fare truke, nuk ka truke më. Tani ka vetëm vjedhje, nuk ka truke më. Ka vetëm vjedhje, tradhti, shitje të detit, të tokës. Ka quen ato duar të cilat kanë vendimarrje në gjithë botën. Pra, mendon se pandemia dhe çdo gjë që u krijua në rend kronologjik një nga një, në qëlluar rastësi një nga një, apo është dikush që vendosi që sot një ditë bukur ne shkencëtarët në Amerikë kemi për të bërë këtë gjë? Po problemi me pandemin pastaj duhen diskutuar, nëse tërmeti është diçka natyrore është tjetër gjë. Njerëzore që tërmeti është për mirësimin e jetës. Gjë që nuk e ka bërë ende qeveria, të flok. Tërmeti se supërfshihet bota. Pastaj nisi pandemia që pati përsëri Shqipëria goditë tjetër dhe pati me gjithë bota, karantinimi që pësoi rënje ekonomike, probleme psiqike mbi të gjitha që filluam të flasim me veten që të gjithë. Dhe po flas në tërësi, të gjithë këto pandemia u vu qëllimisht apo ishte diçka që ndodhi vërtet nga lakurishi i natës në Kinë? Si e quan ti? Po, ta nuk ndodhi nga lakurishi, mund të ketë ndodhur nga laboratorët, por më shumë se sa reale, kemi një nxitje dhe një shtyrje nga një shtresë e caktuar ndërkombëtare, e cila ka të bëjë me fitimin, me ndryshimin e tregjeve, me influencën botërore ndërkombëtare. Dhe e rëndësishme është ajo që thatë juve që një pjesë e tyre janë të interesuar për një spastrim të popullsisë, sepse globi si pasire nuk mund të mbaj kaq. Okej, për ta vjuar se asnjë nga këto argumente s'u duken bindëse, do të vijmë publicitetin do të rikthehemi sërish në studio më pas. Regjia, publicitet. Do t'jemi përsëri kostajsh për folur lidhje me këtë gjë, sepse në fakt është diçka që ka marrë vëmendjen e Të dashur bashkëdhetar, Tony Construction Inc. në shërbimin tuaj, me një eksperiencë 30 vjeçare, në bashkëpunim me Garage Door Inc. ju afroj. Laminat dhe hardwood floor, instalimi banjeve të një cilësie të lartë, ju zbukron shtëpitë me lyerje të nivelit të lartë, punimet e të gjitha llojeve të tavaneve, punimet e shkallëve të drurit, dyshemet me plaka, zhvëron shtëpit me montimin e të gjitha llojeve të kuzhinave, montimin e dyerve, klazet dhe xhamat. Dëshironi që shtëpit apo restorante tuaja të duke në mrekulli. Telefononi në numërin 630 397 97 20
dhe ju vjen në ndihmë mjeshtri kualifikuar i Sasadiku, Tony Construction, Westmont, Illinois, në shërbimin tuaj. AM Realty Services, kompanie e parë shqiptare për real estate në Illinois me broker, owner, bashkëdhëtarin ton, Angelo Maranda. Përfitoni nga komisionet të ulta për shitjen e pronave tuaja. Blini shtëpi me AM Realty Services edhe përfitoni Free Home Warranty. Angelo Maranda, me një eksperiencë 20 vjeçare në real estate, ofron ekspertizën e tij për të ndihmuar bashkëdhëtarët tan kudo që ndodhen në shtetin e Illinois. Blini dhe shisni me AM Realty Services edhe përfitoni nga eksperienca e duhur. Motoja jon është: ne bëjmë real estate dhe jeta juaj bëhet më e bukur. Për më tepër, kontaktoni në 630-290-9803. Qafeti më qafe? Unë kam një muaj që të presë. Sa po lyve apartamentin, tani më thuati muat, shtrej kap, do t'hapi vrima në mund? Jo, jo, nuk e du pëtë të tuaj. Pse më përvon falas këtë formën e njëmi të vërës? Falas? Falas. Do të provosh. Po si më të instaloj? Të instalojmë për 2 minuta. Me të vërtet? Nëna! Ky djali këtu do na instaloj platformën Ship Palace. Faleminderit shumë. Provoni një TV dhe të valë Palace dhe shikoni mbi 2 kanale plus paketa digital. Dhe jemi në të pjesë të dytë të programit me Aldo Show, jemi përsëri me Kostaqin që të komunikojmë me lidhje me këtë gjurdhi që është bërë në gjithë botën në fakt nga ndikimi i luftës së Rusisë-Ukrainës, por tani dua të dalim në këtë pjesë të dytë për situatën politike në Shqipëri. Dua të flas pak me ty, zoti Kostaq, për zhvillimet më të fundit brenda opozitës. Dua të flas përkatësisht me Partinë Demokratike. Pyetja e parë që të gjithë duan të adin, sidomos nga ju, unë duan të adin vërtet, me ndonë se Zoti Berisha ka për ta marrë për sëri statusin si lider dhe kreu i Partisë Demokratike? Atere, prej disa muajsh në Partinë Demokratike shofim me ndryshimet të mëdha. Nga një përgjumje që kishim dhe në periudën e votimeve dhe pak më mbrapa, kur u zhvillua kongresi që rikonfirmuan bashën Partia Demokratike, kemi një zgjim më mbas, sepse nga ndryshimet e shpejta që ndodhin në Partinë Demokratike, sidomos mbas 9 shtatorit, lëvizja që riktheu në veprim politik ish liderin e Partisë Demokratike, ish kryeministin dhe ish presidentin, bëri që të kemi një lëvizje e cila ishte interesante. Ajo u quajt fortore, por që solli një lëvizje në opozitën shqiptare, sepse tham që opozita ishte e përgjumur për disa vite. Kështu, rëndësia fillimisht e lëvizjes së Berishës duhet parë në këtë spektër. Futjen në lojë të opozitës
për të kërkuar ndryshime politike, për të kërkuar ndryshime, sepse deri tani Partia Socialiste nuk pati një përballje politike, nuk pati një opozit, por pati një opozit të bindur e cila pranon dhe çdo gjë Basha dhe të flinte gjumë në opozit. Kështu që e marrim lëvizjen e Berishës, jo thjesht një lëvizje për të rimarë kreun e Partisë Demokratike, por për të rikthyer kërkesat opozitare për ndryshime politike në Shqipëri dhe për mirësim të jetës së qytetarëve. Kështu duhet parë. Tani, ndryshimet brenda Partisë Demokratike, kongreset dhe referendumet dhe ato çka proceset i vazhdojnë zgjedhjet për të vajtur te kongresi 30 prillit, kanë të bëjnë me reformimin e brendshëm në një partie. Por, kemi pastaj dhe një përballje të brendshme, e cila filloi më nën shtator, por që vazhdoi me ato kongreset e dubluara në mesin e dhjetorit, vazhdoi me 8 janarin, i cili është një njoll në opozitën shqiptare, e krijuar nga grupi i cili u përpoj të mbante objektin, duke kujtuar se Vula dhe Objekti janë Partia Demokratike, jo, pra të mos bazën dhe antarësin, kjo është kuja, sepse nuk është Vula, nuk është Objekti, nuk është Zyra që e mban opozitën, që e mban Partinë Demokratike, janë ato votat e një populli demokrat i cili kërkon ndryshime dhe nuk kërkon këtë përgjumje politike që kishte Partia Demokratike deri tani dhe nuk kërkon këtë shkelje të gjitha rregullave të zhvillimit të Shqipërisë që po bën opozita, që po bën majoranca, e cila nuk njeh ligje dhe pse i bën vet, por përdor të gjitha veprimet e saj për të zhvatur nga pasuria kombëtare. Kështu që dhe nëse Sali Berisha, i cili u konfirmua dhe më 6 mars si një majorancë në Partinë Demokratike, dhe nëse ai e rimer drejtimin e Partisë Demokratike, kjo nuk është ndonjë gjë e keqe. Ajo pjesa tjetër, tek e cila nëse doni dhe ndalemi, çka lidhje me problemin që ka krijuar Amerika, është unë e quaj akoma problem personal të tij, sepse nuk është shfaqur në fushën politike akoma përpjekja e tij për të mbrojtur përmes pozitës politike që do rimarin. Deri tani, ai është një vrundull politik në favor të opozitës. Dhe rimarja e kryesimit të Partisë Demokratike, nëse e mori përmes votës, është një gjë krejt normale. Dhe pse unë për momentin mund të jem kundra kësaj, dhe pse e mbështeta foltore, dhe do ta mbështes si një lëvizje që sjell ndryshime dhe e kthen opozitën në skatjerën politike. Por, përderisa ai është një person non grata, i shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me sensin thjesht politik, pra përbën një problem që na vën neve në krizë me aleatin tonë më të madh. E shart. Kështu që por, të qëndruarit e Berishës përsëri në drejtimin nëse e merr ditë matematike, është një periudhë e shkurtër kohore, duke kujtuar problematikat e politikës që zhvillohen shpejt në Shqipëri, duke parë moshën, duke parë se një humbje sipas statutit të ri që ka bërë Partia Demokratike, një humbje e nxjerr nga loja çdo krijetar që do të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. E kuptoj. Unë në fakt doja ishte të ndaleshim pak dhe tek një mundësi tjetër e të shënurit kreu i Partisë Demokratike, sepse folëm dhe për opcionin e Berishës, apo dhe pse ishte i mundshëm largimi Bashës, dhe këtë e kemi komunikuar, kemi bërë para pritë së bashku, dhe në që në puntatat e para që kemi realizuar së bashku në intervista dhe bisedima. Ju keni ishte qërë fillim, një ndër personat që keni e thënë që Partia Demokratike meriton më shumë se një bashkë, si një Basha i cili ndoshta nuk e meriton vërtet. Basha ishte një person i suportuar që ashtu si që erdhi, ashtu duhet të ikte. Nuk kishte lidhje me politikën, kishte një zhargon fjalës prej 500 fjalës, ato përdor gjithmonë, përfitovi si drejtues opozite duke përfituar para nga opozita dhe heshte dhe flinte gjumë. Dhe përdori... E kuptoj. Amerika nuk e përmend më, sepse politikisht Basha është një zero tash. Ka shkuar në koshin e plerave. Zoti Kaç,
Do doja të dija dhe vetëm disa sugjerime apo një emër që ju mendoni se vërtet e meriton të jetë preu i Partisë Demokratike. Shiko, unë nuk mund të them asnjë emër, sepse dua që kryetari Partisë Demokratike të dalë përmes votës antarësisë. Këdo që nxjerrin ata. Unë nuk jam antar i Partisë Demokratike, nuk kam qenë, por kam qenë deputeti Partisë Demokratike dhe i aleatëve ose i koalicionit. Po, në fakt, po më pëlqen shumë gjithë kjo. Me këtë titull kam detyrim të ndërrij, të ndikoj, të ndihmoj që Partia Demokratike si forca kryesore e opozitës të ngrihet në nivelin e saj për të krijuar përballje politike të majorantë. Për këtë debat kaq të këndshëm, do doja që të kishim dhe regjimin një komunikim së bashku, por megjithatë përpara se të kemi edhe një lidhje tjetër, sepse dua që të bëjmë një komunikim të tre së bashku, bashkë me regjimin të shprej ato opinionet e veta dhe ndoshta për ta bërë pak më të këndshëm për publikun, do doja që të nisja përpara kësaj në këtë pjesë të dytë të programit të falenderoja sponsorat të cilët e bëjnë të mundur realizimin e programit. Kemi së bashku me kryetarin e Partisë Emigracioni, ashtu sikur sa i quajmë familja e madhe e shqiptarëve në gjithë diasporën, me zotin Kostaj Shpapa, jemi këtu në programin me Aldon dhe kemi diskutuar temë shumë interesante në pjesën e programit komunikuar me lidhje në kuadrën e luftës së Rusisë dhe Ukrainës, për shkak të partisë apo dhe suporti që na dhanë shqiptarët në gjatë luftës në Ukrainë. Aktualisht po flasim për situatën politike vendase. Në këtë temë dua të falenderoj Eltori Dia Autogaz Albania si lider distributor të cilët ka sjellin pjatën e gazit në Shqipëri. Ruan automjetet tuaja, ka disa nga komponentet të cilët e bëjnë të mundur faktin për të qenë me lever ditën për ta frekuentuar këtë kompani, sepse Eltori Dia Autogaz Albania ofron ekologji, ekonomi dhe shpejtësi. Janë këto tre komponente që Eltori Dia Autogaz Albania, giganti i pjatëve të gazit në Shqipëri, e ofron për ju. Dua të falenderoj Viral Alumin. Viral Alumin ndodhet në Sharrë, ofron fasada alumini. Dua të falenderoj Bioxin dhe Elstor që gjeni tek rruga Muhammed Eliu tek Presku. Bioxin është një super produkt bio që shërben për shëndetin tuaj të lëkurës, derisa ka arritur të heqet destria të shtatzanisë për ju në natyrë. Dua të falenderoj kompaninë MD Handmade Cosmetic, gjithashtu falenderoj përzemërsi shumë restorant Adriano që shefin e keni tek restorant Adriano për të bërë ditën tuaj më të rëndësishme të festës tuaj, për të zbukuruar festën tuaj dhe për të besuar këtë ditë kaq të lumtur dhe të rëndësishme për jetën tuaj. Pikërisht tek restorant Adriano që gjeni në rrjetet sociale dhe janë muçollarë në Instagram që keni mundësi ta bëni follow dhe jo vetëm në Instagram, por edhe në Facebook. Falenderoj jashtëzakonisht shumë dhe Moda Online që bën punë realizimin e veshjes time. Dhe gjithashtu dua të falenderoj Gucci Store që ndodhet tek rruga Siri Kodra dhe mbi të gjitha më kujtoni, po pra ishte më rëndësishmja, Doel, Salameri Doel, nuk ka vetëm produkte salami, po është kompania e mishit e cila ndodhet në Prishtinë, në Prizren, në Kosovë, ndodhet në disa qytete, filiali kryesor ka në Prizren, po ndodhet në gjithë Shqipërinë, në gjithë Kosovën, sepse bizneset e investuar Bizneset i kanë besuar aty për të patur një partneritet të jashtëzakonshëm për të qenë me standardet e tjera europiane për produktet e tyre dhe ne kaq që mbyllim këtë spot publicitar të hapësirë marketingu për të promovuar dhe bizneset e cilat i kanë bërë kundër realizimin e programit. Si ja di se çfarë komunikoj, megjithatë unë dua që ta kemi drejt për drejtë tani transmetim. Po, më tha, po, është për duelin kjo. Më tha regjia që do në Amerikë mund të çoni në Chicago së gjithë Kosovë se është mirë. Kjo ishte kërkesa. Do jeli ta kine parasysh. Regjia, jemi drejt për drejt së bashku, jeri ti në linjë. Po, përshëndetje, edhe unë jam në linjë. Po, të është super pra. Përshëndetje, zoti Kostaq. Përshëndetje. Kënaqësi që të kemi në emision. Fillimisht do doja një të ndërhyja në temë, do doja një... Për mes ekranit të shprej për shëndetjet e mija për diasporën shqiptare. Kontributis e cilës për 100 e ca vjetës është më i madhi për Shqipërin, për eksistencën dhe zhvillimin e saj. Edhe unë të falenderoj për këtë nisëm që ke marë, po duke sigur politika nuk e dëshiron dhe e shumë diasporën. Sepse politika është e uzurpuar nga një klasë kalbur, nga një klasë trartare, ka një klas ajdute që vetëm po zhvat pasurin komtare dhe
po e qonë Shqipërinë drejt shkatrimit dhe kombin shqiptar drejt shkrirjes, sepse është momenti historik kur kombi shqiptar dhe të gjitha segmentet e jetës së saj po goditen në çdo moment. Shqipëria është në sprov, Shqiptaria është në sprov. Dhe kjo klasë politike që drejton Shqipërinë sot nuk e ka fare me sprovën, e ka me grabitjen, e ka me tradhtin punën. Qartë, në qartë. Alo, mund të bësh pyetje të lutem? Ne kishim temën e... Këtë në falë do t'i kaloja me ty tani, sëpse puntatën e kaluar në ishim së bashku, po. Edhe për të bërë pjesë më interesante, do doja ishë opinion e të tuar, ndoshta mund kishim pa konfrontime me të tuar, me për zonë Pistache, dhe doja ishë të kishim versionet të ndryshme dhe pa problem. Tuar, me argumentet të ndryshme dhe për të pasuruar dhe më shumë bisedën. Po. Regjia, pa ju ndikuar jo, për politikit, okay. Unë duat më thuaj një apo disa emra të cilat unë duat vazhdoj aty po e lash në fakt e kryesia e Partisë Demokratike. Më thuaj disa nga emrat që ti mendon se meritojnë për postin për shefreu i Partisë Demokratike aktualisht dhe mendon se ka për të përmirësuar performancën politike. Po e kuptova. E kuptova pyetjen. Kërkesat e mia, kërkesat e mua më dojdove. Regjis. Ah, në rregull, pastaj përgjigjem unë. Okej, okay, do ta kesh radhën më një. E kuptova pyetjen, Aldo. Tani, është e vërtetë ajo që tha zotëria më parë, që Partia Demokratike këto 9 vite ka qenë një gjumë të thellë. A ka qenë ajo e kurdisur nga majoranca, apo ka qenë vetvetiu se s'ka pasur një leadership, kjo ngelet për të diskutuar, ha diskutim të gjërë. Por, Sali Berisha erdhi aty si një, do me thënë, aji e kuptoj që Partia Demokratike po shkonde drejt greminës, paka shumë edhe kjo në një farë mënyrë edhe për fajtë tia, sepse aji kishe zgjedhur ta lider, këtë leadership që kishte PD-ja për 9 vite. Dhe kur në momentin që u dha një shkas për të, u përjashtu nga grupi parlamentar, Sali Berisha mori shpatën në dorë dhe për mendimin tim duhet ta kishte bërë shumë më përpara atë gjë që bëri. Biles unë ja kërkova personalisht dhe me një mesazh personal që në zgjedhjet e niste e dhjet korrikut në duket, kur ishin atë zgjedhjet bërna përbënda partis. Ja kërkova, ju luta një farë mënyre dhe i thash, bëjt një qka, nëzire Partinë Demokratike nga kjo gremin që ka rënë. Por nuk ishte asë një loj, sepse normalisht aji nuk munde të përfshiesh në këtë loj. E qartë. Por në momentin që Lul Basha ose po them Edi Rama, sepse e gjithë koka e këtij strumullari që është bërë në opozitën shqiptare në këto momente është Edi Rama. Është Edi Rama sepse në të gjithë lindjen sot po thuaj nuk kemi një opozitë fort. Duke marrë këtu parasysh Rusin, që s'ka një opozit fort, duke marrë Serbin, duke marrë Turqin, duke marrë do më thënë shumë vëndet lindjes në Evropën lindore, që për mendimin tim drejton George Soros. George Soros është një si të them një dore fuqishme edhe këtu në Amerikë, jo vetëm në Evropën lindore. Dhe se duket me konin më përpara nëse zoti Kostaq ka në një kundërshtim mundet të më ndaloj që të bëjmë edhe tip dialogu. Ai është në krye të masonëve. Ato janë pak këto masoviket janë pak sa... Do flasim pak për masonët e Illuminatin, po Kostaqi më tha në fakt sepse kanë deklarata shumë të forta se po bëhet fjalë për një deklaratë promovimi që
dishet në gjithë botën. ATV Televizion është ndritare që dëgjohet nga gjithë shqiptarët në gjithë botën dhe do të kemi kujdesur në ato që kemi pakën të shohur diku. Sorosi është armik tuaj se i gjithë Evropës tani. Në shumë shtete nuk e pranojnë më, akoma dhe në vend origjinën e tij në Ukrainë. Ramës tek Sorosi ose tek masonët që u that, u konsistonte. Po pra, ka një vartësi ekonomiko-politike të Ramës nga Soros. E cila? Njëkohësisht, këtë ndërvartësi politike nuk e ka vetëm Rama, po e kanë dhe të tjerë, të cilët janë financuar prej tyre. Edhe Pasha është një soroistës, për mos të thënë që një pjesë e mirë e atyre që janë sfaqur sot në politikën shqiptare, janë të financuar këto 30 vjetë të fundit nga Soros. Dhe Sorosi është i padëshiruar në shumë nga vendet botërore, dhe këtë ndikim kanë ndjekur dhe sot, duke luajtur në përtregjet e ndryshme me paratë e të tjerëve. Dhe çu krijovi dhe financat e tij dhe lidhjet e lehtësira që u krijoi shtresave politike nëpër shtete e bën që ti ketë ata nën kontroll. Ka Kontroll një diçka. politiko-ekonomik ka bërë që shtetet të kontrollojnë nga pak duar dhe jo thjesht shtetet, por financat dhe politika e tyre. Dhe tani që po bëhet një rishikim tregjesh ndërkombëtare, ai futundon në të gjitha për të qenë përfitues kryesor. Zoti Kostajsh, do të toja në Shiko. pak, do bëja dhe një pyetje, pa da, jo, regjia të kërkoj ndjes, Po. do bëja dhe një pyetje, se nuk duaj që të më mi ka rejnë, sepse është spontane, si gjithë kalita që në programojmë është zdo që spontane. Në fakt, dhe këtë pyetje që për mua është shumë e rëndësishme, për ditur në fakt, si do ishte reagimi i ytë, që fse këta masonët, ti themi në thonjza, do të ofronin ty rritje të detyrës, rritje të postit, mbështetje ekonomike, mbështetje për të krijuar një lloj vetbesimi, për të mbritur ti forcën tënde politike, për të mbritur në post, për të thënë që ti do të jesh përsëri kandidat për deputet, do ta fitosh mandatin, ke për të qenë drejtori i X institucioni, sepse ka post vendimtarie, sepse Okay, shqiptarët e ta pasta kthejmë një përgjigje të shpejtë. ti do shitesh Ta kthejmë një përgjigje të Jo, shpejtë. atëre oferta e tyre do ishte e humbur, sepse në momentin që emigracioni do të rriste nivelin e tij dhe ndikimin politik në Shqipëri, ata do të kishin më vlerë, sepse do ju vente mundimi dëm, sepse emigracioni do nuk do vepronte në favor të tyre, por do vepronte në favor të kombit shqiptar. Po. Veprimi që bën Sorosi përmes ndikimit të Edi Ramës dhe të një grupit të caktuar të kësaj klasët politike nuk është dobi të kombit shqiptar. Më fal, pyetja ime ishte ju do të E këtova. Pra, a do pranoja financat e tyre? Po. Për të ngritur politikisht. Ti personalisht, do ta bëje? Nuk e kam pranuar, Ato. se unë nuk kam pranuar të bëhem asantari Partisë Demokratike që nga 90-ta për të përfituar privilegje. Nuk kam pranuar të bëhem militant, nuk kam pranuar të prek asnjë para publike dhe arrita deri në deputet përmes një pune politike të pastër, pa ndikime financiare, pa Po e ndikime di. nga grupet të tjera. Aldo. Thjesht duke përfaqësuar njërim të pastër atdhetare dhe kombëtare. Dhe nëse neve na shtohet fuqia politike në parlament apo në politikën shqiptare, kjo do ishte në dobi të kombit shqiptar, sepse do të zvogëloj politika tradhtare e Ramës dhe kujdo që fshihet mbas Ramës. Por edhe të tjerëve, edhe nga krau tjetër politik. Regjia, po? Po. Tani ishte një pyetje shumë bukur nga ana jote, që nëse ty do të premtohesh që do të jepin privilegjet më dhaja edhe postet më dhaja, a do të pranohet ti të shkatërroje familjen tënde apo kombin tënd? Jo, Është asnjëherë. Jo, do të thënë, kjo ishte pyetja pak a shumë e Pra, Aldos, se unë e kuptova. Po. Tani asnjëherë. unë do të bëj një krahasim shumë të lehtë. Flitet që në para fundit botës, para se të vi fundi botës, do të vi antikrishti, ose si e quajnë muslimanët Dexhalli. Dhe ky do shumë njerëz do ta ndjekin atë. Thuhet, nuk është e sigurt, por thuhet që edhe papa i Romës do ta ndjekin mbas atë. Dhe ai do thotë, do dali përpara njerëzve, do thotë un jam Zoti, un jam për krishterët do thotë un jam Jezu Krishti, më ndihni mua. E kupton? Por një njeri që beson në Zot, do me thënë që ka, do me thënë që e praktikon pak fjenë, sa do pak,
do ta shikoj që në do ta kuptoj që në paraqitjen e tij që ai nuk është Zoti, por ai është antikrishti, do me thënë antikrishti ose dexhalli, si që quen muslimani. Dhe po e krasoj këtë me pjesën tani që me pjesën dhe ta mbaroj këtë, do me thënë. Ai të thotë, më ndiqni mua se unë jam Mesia për krishterët dhe më ndiqni mua se unë jam Zoti ose Allahu për muslimanët. Dhe shumë njerëz do t'i shkojnë nga mbas, por dikush që do të besojë sa do pak në Zot, do t'a lexojë në fytyrën e tij dhe do t'i dalin përpara, do t'i thonë që s'ka mundësi, Zoti jo nuk është kaq i shëmtuar sa jeti, sepse ai është me një sy tjetër e ka të mbuluar si lëkurë, kështu përshkruhet nëpër librat e shenjta, kupton? Unë nuk jap dot më shumë detaje, por këtu duhet të dal. Tani, është e vështirë që koha sot të nxjerrë të tillë lider, është e vështirë të tillë përfaqësues. Po. Tani ta përfundoj zoti Kostaç. Po, janë të tjera shoqërore për të krijuar qoftë një antikrist, qoftë një krist, qoftë një Muhamet. Po. Ta përfundoj, po. Jo, Kostaç, ju po fliste për diçka që i vazhdoi të thëjë. Jo, tani unë do ta përshtas këtë lloj gjëje me masonët. Masonët, nëse do të kenë një diçka në interes të kombit tim, unë do ta pranoj atë privilegj. Sepse ti mund të bësh çdo gjë të mirë në jetë. Nëse nuk bën diçka për kombin tënd, fshihesh nga regjistrat, fshihesh nga historia, fshihesh nga çdo gjë. E kupton? Po pra, nuk kujtohet, nuk kujtohesh më se të bëj diçka në kuadër të bashkimit të forumit të tyre, po, dhe ata do të ofrojnë privilegje, qoftë për përmirësimin e jetesës qytetarëve, po, apo në këtë qoftë Rama është përfshirë, sikur se thotë Zoti Kostaq, me masonët. Në këtë moment. Dhe në krau tjetër, Zoti Kostaq është po ai që shan, po prap Zoti Rama. Ja, po këtu do të dal. Aldo. Tu do të dal. Në këtë moment masonët, po sepse zotëria i quajti masonët, po e quajmë, unë i quaj 300 familje që drejtojnë botën, por janë disa grupe që kanë power, kanë fuqi në kontinentin tonë. Tani, e para njëherë që në 2005-ën, apo në 2006-ën, mos gabohem, Sali Berisha e ka pohuar vetë që Soros i ka shkuar në zyrën e tij dhe i ka thënë, bëu me mua dhe do të kesh shumë privilegje. Dhe do të jesh deri sa të kesh jetën e gjallë, ymrin, sa të kesh jetën, do të jesh në pushtet. Nuk e di, vuri disa kushte dhe ndoshta kushti, ndoshta ka qenë për të prishur kulturën, kombin, për të pse ka kërkuar të vetë. Ne, se nuk e di sepse nuk kam qenë prezent, por Sali Berisha, Sali Berisha sot për sot del një farë heroj, sepse nuk e ka pranuar këtë lloj negociata ose këtë lloj kushtesh. Ngërisht pra se nuk do të ishte non grata për ndryshe. Po. Dhe e dyta, ai shkoi Edi Ramës dhe Edi Rama për pushtet vriste dhe babën e vet, sepse e ka deklaruar disa herë, biles merte i fuste mi Sali Berishës, kur ishte Sali Berisha në pushtet, Sali Berisha e ka treguar vetë to në emisione të ndryshme. Dhe shtrihesh në tokë dhe thoshte, unë po vdes tani, qëse ti nuk ik nga pushteti, unë mbarova, unë vdiqa. Dhe me thënë, është jetu për pushtet dhe për pushtet bën çdo gjë. Po them, bën çdo gjë. Tani, duke biseduar me një mikun tim, se këtu jemi live edhe, mua bet kafeneje, e pyes atë shokun dhe ai më vërteton diçka. I thash, djali i vogël i Edi Ramës, Zaua, mos gabohem, Zaua ka emri, po. Thash, a ka një ngjashmëri ai me djalin e Sorosit, atë si e ka emrin ai, djali Soros, ai me syze. Aleksandër. Edhe më thot, ai e vërtet shumë, tha, ka një ngjashmëri shumë të madhe, tha me njëri tjetër, kur jam vëllezër. Thash, unë mendoj, sepse mos është Zao dhe kryeministri jon rrit në shtëpi djalin e George Sorosit dhe George Sorosi tani prandaj jep gjithatë power sepse
ai rrit një pjesë të tia, do me të ne ka adoptuar. Regia Dhe super zotin. me të ardhmen, prit, në të ardhmen, do t'jetë trashëgimtari i fronit, sepse atë drejt asaj po shkojmë, no? Që Edi Rama Monarki. një ditë po monarki të shpallë veten mbret dhe trashëgimtari i tij të jetë djali i tij Zaho, djali i tij. Atë nuk mund ta themi sepse por edhe më thot ky shoku që është i majtë, është i majtë, tha mundet, thash, në njëherë, thash, së më shkojnë më desa i 90 vjeqë, thash, për George Soros, si s'ka mundësi, thash. Jo, tha jo, djali i Ramës, tha, dhe më thënë, djali i Ramës në dokumentacion, është me fekondim, tha, artificial, nuk është, tha, me naturale, dhe më thënë, nuk është një shtatzani naturale, është fekondim natural. Edhe të lindë pyetje tani, që ky person, mirë, George Soros i ne njohim që është njëri me Po, power Ferdinand, dhe. gjatë kohës që ne komunikojmë, dal gjatë bisedës, pa dashur të të pres, të më sjellësh në drejt për drejt në Splitter një foto të djalit të Sorosit për ta krahasuar me Zao, e gjendot në Google? Po, do ta Me gjej. Syze është Aleksandri, me syze është Zao. Syze, po, kanë dhe një ngjashmëri, kanë dhe një ngjashmëri, e kupton? Nuk e di, Kanë dhe nuk një mund ta ashum, ngjashmëri. por që kjo lidhje me fekundimin është diçka e vërtetë. Po, Tashin e po, jo, e ka deklaruar vetë Rama, që nuk është një... Jo, me fekundimin është e vërtetë që është bërë mendim mjekësore. Po, ka një të vërtetë, që është, do më thënë, e ka treguar vetë Rama që është bërë, do më thënë, me fekundim artificial, nuk është natural, do më thënë, Rama... Regia vërtet, këto janë disa detaje që shumë kohë më vonë ne mendojmë që ne nuk ja kemi vënë vërtet shumë veshin, po këto mund të jenë gjëra që rezultojnë dhe me ndryshim rrënjësor pasaj. Tashi, këto janë hipoteza, ëh, do të thënë mos merret asgjë e vërtetë, sepse unë nuk jam kam respekt për atë ky, si e ka emrin ky Aleksandre. jo, ky më që bën këto parashikimet se çfarë do ndodhi me virusin, çfarë do Paolo ndodhi. Pop. Ja mo ky shqiptari më bu ky. Jorgo Pula. Joj. Thot për Alfred Çakon. Alfred Çakon, po. Alfred Çakon, po. Ti kur ka qenë deputeti i Ballit? Jo, më thosë më pikë për parashikim astrologjik. Edhe ato tani më ishin në publikat. Me gjitha të... Unë do të nëzirë një fotografi të atje, po nuk kam një fotografi të Zaos, por ka një ngjashmëri, do me thënë. Po t'i vendosësh, ka një ngjashmëri shumë, shumë të madhe me njëri tjetër. Unë e kam pronë të rinë tu për balë dhe dua të shikoj. Ja, të të shikosh. Të të shikosh tani. Në Splitter ndërkohë që dhe komunikojmë. Po, ngjashmëri. Gjashmëri fizike, plasë. Gjashmëria mund fizike. Dhe ajo që të dyja dhe Aleksandri dhe Zao janë të dy produktet mjekve. Aleksandri. Ka shumë, ka mira njerëz në botë, por nuk ngjajnë me njëri tjetrin. E kupton? Do të thënë, ka shumë, mendoj unë. Nëse i ka doktor, dhe Aleksandri dhe Zao janë produkte in vitro. Po. Shiko, zoti Kostaj, ta kesh për asysh, nuk është, do më thënë, ndoshta metodologjia biologjike ka qënë, mjekësore ka qënë, ndoshta e njëta opcion ose strukture e cilës të jetë të një krimi të një embrioni, po nuk të thosë një të doktor ka qënë për të dy petuse. Jo. Normal. Ne, se shkëra, ne vetë duhet ta... Unë duhet të ta kapërcejmë pak të, do më thënë, dhe po, sa është një fëmi i vogël dhe nuk duhet i krijojmë të tilla gjëra në histori për momentin. Është një fëmi i vogël dhe s'duhet i krijojmë, do më thënë, këto gjëra. Pavarësisht se ai është i kundërshtarit, pavarësisht që është fëmia i kundërshtarit ton politik. Jo, ne nuk kemi kundërshtar politik. Po si? Do bësi te neve, te opozita i ka pasur Basha, i mori me vete. Shiko, sot po stash ti atë, po ti di çka ti. Të dalim përsëri tek Bashkë. Regjia po stash, ju kërkoj ndjes tani me shemi live. Të keni parasysh të dy diçka, bash në mua të tre bashkë, të gjithë audiencës që do na ndjekë edhe mbasi është transmetuar emisioni.
Të kemi shumë kujdes kur flasim për kryeministrin, sepse shumë parashikime e kam dëgjuar edhe në disa video në YouTube, në Publi Albi dhe etj. Në shumë parashikime të ndryshme dhe nga këta astrologët e famshëm, edhe nga shumë analistë e thonë që ndoshta dhe synimi kryeministrit është një ditë të kthej në monarki dhe tjetë mbret. Edhe në qofë se ne shikon pas e këto video në YouTube, na i kuti kokas, kështë bërë kujdes, dhe mos e shta një ramën transmitim. Unë nuk shaj njëri, unë them vetë në mendime politike, ndaj thash me që fëmija për të cilën folëm është një moshë të vogël, Jo, nuk tham në gjë. Tham vetëm ka një ngjashmëri fizike. Ka një ngjashmëri fizike. Ne ishtaj gjajin shumë dhe ka ishtë. E gjitha dhe u muan përshet të drejtojt e puntatën tjetër. Ore, ishte, joni pa para për zonë. No, shiko, duhet ta shikosh me vëmendje këtë pjesë, e kupton sepse po ta shikosh. Kam vënë Aleksandri vetëm një herë kam parë kur po bëra lajm me Wave, po sigurisht are domethënë. Po ç'ne Aleksandri ashtu? Aleksandri është djali real i George Soros. Jo, djali real. Po, djali real. Kurse Zao që quhet me dhe Aleksandri me fekondim është bërë, me fekondim. Atë atë se di, po i diku te 30 apo jo, është te 30 vite. Më pak, jesh më pak, një shqiptar. Po. Edhe duhet ta themi këtë që zonja Linda ka qenë drejtoreshe e Fondacionit Soros prej vitit 91 deri në vitet 2005. Po dhe banka, dhe banka ku është e Sorosit është. E Soros, domethënë shive tani. Ai fondet Sorosit ka. Kur e futi në klapa Edi Ramën që tha, "Ok, un pranoj gjitha kushtet e tua se nuk doja dilja tek ju, në fakt. Doja dilja tek kushtet që i vuri Sorosi Ramës për të qenë udhëheqësi i Shqipërisë derisa ti jetë gjallë dhe çfarë kushtesh i vuri." Domethënë, po ta shikojmë nga 2013-a kur erdhi në pushtet Rama do luftonte korrupsioni, gjë që sot është ngritur në maksimum. Tani është vetëm korrupsion, vetëm korrupsion. Një, do provonte produktin e brendshëm, do me thënë, do vinë në pun uzinat e naftës, do vinë në pun çdo gjë dhe nuk do t'i jepte me konceksione. Do me thënë, kjo ishte ajo premtimi i tia që erdhin pushtet. Ullje taksave, 250.000 vënde pune, dhe nuk bëri atë, po bëri, jo që nuk shtoj vëndet e punës, por qëfar bëri? I largoj 5.000 shqiptar. I largoj 5.000 shqiptar. Dhe dëgjova një mikun tim për para sa ditësh, miku joni përbashkët, alo dhe ti e njef, e përshëndesim zotin zotaj. E përshëndesim. Po. Ai përpara dy ditësh kishte qenë në Vlorë në një protestë që po bëhet në sheshin e Flamurit, po bëhet një ndërtesë, do bëhet një terminal autobusash, një stacion autobusash. Në çdo vend të botës bëhet në periferi. Rama ka një fantazi tjash zakonshme e bën ku mund në zëmër të qytetit dhe ku mbi 4 topat. 4 topat kur kam qenë i vogël, për shumë që në moshën 7 vjeç që fëmija a shumë më shkoni me gjyshin për dit atje, edhe gjyshin më shpjegonte që 4 topat kanë një kuptim të veçantë për Shqipërinë. Janë 4 vilajetet që do më thëtë është amaneti me që se bërë ismëni që mali sa buletini e ku e di u merat, u lang të 4 topa amanet të pasardhësve të tyre që të aqojnë në ndërë në vënd, ti bashkojnë këto 4 topa, janë 4 topa të bashkuar, ka dhe foto, ka mbetur foto sepse topa ti shkulli Rama, do me thënë me themel edhe ndërtoj aty një terminal autobusësh. Po të vishë tu në Amerikë, terminal të autobusëve janë në zonat caktuara, nuk ka në mund në zëmër të qytetit. Dhe ku? Mund. Ajo po themë është zëmër e Vlorës, sepse aty është ngritur, ka, do me thënë, a i vënd aty është një vënd i shenjë për shqiptarë. Një pelegrinaj duhet bërë i vit për vit, do vajtur në atë vënd atje.
Dhe ky tani ngrihet dhe bën fjalime për akropolisin e Greqisë, për ku e di unë, vetëm në Turqi edhe bën për Osmanlit, bën ca fjalime memoriale, shkon në Serbi, bën bën disa fjalime atje që të merret me sy të mirë nga serbët dhe shkatron kulturën e vet, shkatron historinë e vet. Shkatron këto 9 vite që ka Durrësi i vjetër është mbi beton, do të thotë nën beton. Nuk ka asgjë që shpreh ky popull që ne jemi autoktonat. Ne kemi historinë tonë, ne kemi pasardhësi, paraardhësi tanë, ne kemi çdo gjë tonë. Nuk ka asnjë shenjë të vetme, vetëm pikturat e Ramës, ngjyrat e bukura që u ka dhënë pallateve dhe asgjë më tepër. E kupton? Kjo është për të ardhur keq. Këtu janë disa ndërtesa për shembull. Unë kam punuar te ndërtesa për para diçka 2 vitesh, 3 vitesh. Është shtëpia e parë në Chicago. Është muze sot. Është e hapur, shkojnë gjithë. Unë kam pasur rastin, u prish diçka atje, më thanë duhet të shkojmë ta rregullojmë shkova me kompaninë. Dhe shtëpia e parë për shembull në Chicago, ka dhe fotografi siç ka qenë shtëpi prej drurjesh, e kupton, por këta e kanë mirë mbajtur me të njëjtat mobilje, me të njëjtat çdo gjë, domethënë kjo shtëpi e parë në Chicago. Dhe po, prej drurjesh. Nuk është as se druri nuk reziston. Guri reziston me mira vjet. Ne i kemi prej guri dhe ne i shkatrojmë, i fusim në dhe, i groposim, i bëjmë, ku di unë. Është për të ardhur keq edhe është për të është fatkeqësi edhe që drejtohemi nga njerëz të tillë. Unë në fakt do doja që të bëj një falënderim të jashtëzakonshëm për zotin Kostaj Shpapa, i cili ishte me mua në këtë bisedë ditën e sotme. Dua të falenderoj shumë zotin Kostaj që gjithë kohën dhe mundësinë të ishim së bashku sot në programin me Aldo, në këtë puntat shumë të këndshme për në këtë bisedë që bëm. Unë do jem gjithmonë sa herë do ta kërkoni për të folur për emigracionin, për diasporën, për çështjet e zhvillimit dhe të progresit kombëtar, për të ndryshuar këtë klasë politike të kalbur, e cila po mban peng Shqipërinë, po mban peng Shqiptarinë, po mban peng bashkimin e shqiptarëve, po mban peng lidhjen e ngushtë të diasporës me trojet etnike dhe Shqipërinë. Të falenderoj shumë, do të jemi herë pas here së bashku për komentuar dhe situatën aktuale. Respekte, zoti Kostaq, respekte. Falenderoj. Të kemi pjesë programit. Për këto momente që shkëmbim informacione të për të bukura. Edhe realisht mësuam shumë si gjithë, të gjithë së bashku edhe disa informacione të reja që do duhet t'i trajtojmë përsëri në mënyrë më të nxjerruar. Pse jo përsëri të tëra. Faleminderit Aldo. Faleminderit shumë Jone. Dhe ju të nderuar të shikues, ju falenderoj përzemërsisht shumë që qëndruat dhe sot me ne. Do të jemi të shumë në të vjenë së bashku përsëri në orën 22 në Shqipëri. Nga unë Aldo Sulovari, mirë takofshim deri atëherë.